Edhe pse tashmë u bën kohë që janë darë. Fancat nuk rreshtin se pyetëri Ledianën në lidhje me Mevlanin. Se a fundi, Ledjana ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit, ku një prej tyre e pyet nëse mendon për atë personin dhe me siguri për referohet me Mevlanit. Lidiana është prejur se nga mëngjezi deri në darkë është aktive me punë dhe nuk ka kohë të mendon për askënd. Aja shton se ka shumë persona që i ka larkë për momentin dhe nuk di se kërë të mendoj më përpara. Unë nga mëngjezi deri në darkë aktivizoj vetën me punë dhe angazhime në mënyrë që të mos kem kohë për të menduar për askënd. Nëse do ishte si thua ti, patketësisht, të gjithë personat që i dua, i kam larë për momentin. Ndaj, se di këtë mendoj me përpara, shkruan Lidiana.